Si edhe përshëndetje të ndëruar televizikues, të jemi bashkë si çdo të shtunë me mua Bledian Kokën në Koha për të zgjuar. Le të marrim së pari informacionet që vijnë nga titujt e gazetave për ditën e sotme, e shtunë 4 mars 2017. Nisim si zakonisht me gazetën shqiptare, kryeartikulli i gazetës Banesat sociale në 61 bashki si ti përfitoni. 6 programe për shtrimin e qytetarëve me probleme sociale në 2017-ën. Do të ndërtojnë 160 apartamente të reja në Korç, Durrës, Lushnje dhe në Kukës, flet ministria Gjermeni. Fundi i akorduar nga ministria e strehimit për strehim është 140 milion lek. Dështon pajtimi, Mogherini, vetingu kushti bashkimit europian, reagon Basha, PD, jo në kuvënd. Reagon dhe kreu i grupit të socialist Gramoz Druçi, ulemi ku të duan ata, qeverinë vendos populli me diu në shtetet e bashkuara të Amerikës për kauzën e djath një seri zhvillimesh nga Valentina Madani në faqin e politikës 2 dhe 5 të gazetës shqiptare. Dje në Deutsche Welle, komenti nga Adelheide Felke, kriza e demokracisë në Evropën juglindore. Një tjetër opinioni ditës mban firmën e Blendi Fevziut, kur nuk do të ekzistojë më Maqedonia, shtron pyetjen e gazetari në këtë artikull të tij. Raporti amerikanëve, Departamenti Amerikan i Shtetit, presioni politik dhe kërcënimet nuk e lënë drejtësinë të funksionojë. Masakra e vitit 2010 i dënuari për jetë kërkon pafajsin kë vrau Arjan Çelaj. Shërbimi i ri, vizita tek mjeku specialist, ja si të lini takimet online. Kompensimi, ATP statusi pronave në Korç, Pogradec, Devol, Erseg dhe Kolonj në faqen 12. Ja kur hynë në fuqin ndryshimi, 2 grada të reja për policin, sa u bëhet paga 2135 efektive në shkrimin në faqen 8. Shohim edhe suplementin në Bluetooth Big Brother 9, strategia për të ndarë në thonjzat shiftet brenda. Fotot hot të rezit, rënojzi e enca, farsa e sherit zbulohet i dashur i fjollës, shpat kasapi, qani gjelos për homot, po shioj privilegjit e mamas deputete dhe zaev. Këto dhe të tjera do të keni mundësin të lexoni në gazetën shqiptare. Vjoj me gazetën Panorama, krye artikulli, shembujt e fundit monetar në ndërkombëtar, zbardhë dhe taksa e re për shtëpit, dhe pronat, fondi monetar propozon 2 variantet për taksimin e ri të pronave dhe apartamenteve. Shembujt sa do të paguhet dhe skema e mbledhjes, detajet i lexoni në faqen 7. Rama e Meta e ftojnë në dialog, reagon opozita, tryez për qeveri me bazë të gjërë, Basha, deklarata, s'ka pazar, qeveria teknike, kusht i patjetërsueshëm, detajet në faqen 2 dhe 3. Përfaqësuesja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Mogherini, bojkoti bllokon vetingun dhe hapjen e negociatave, shkrimi në faqen 4. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, korrupsioni, Shtetet e Bashkuara, zyrtarët e lartë nuk hetohen. Dyshimet, zhduke 1300 kontejnerve me mbetje toksike, hetim nga prokuroria, shkrimi në faqen 10. Banka ProCredit certifikohet me standardin e menaxhimit mjedisor. Opinion nga Artan Fuga, përse me Lulzim Bashën në çadër duan të hynë të gjithë. Nga Klodiana Beshku vjen opinioni me titull Protesta jo protest e opozitës. Ndërkohë shohim edhe titujt e suplementit Panorama Plus. Ish banorja, pse s'duhet të ndalohet seksi në Big Brother, do kthehej në burg. Djali Dritan Priftit flet për fotot si model, moda, kinemaja dhe politika në planet e mija, detajet vijojnë në brëndësi të gazetës Panorama. Përfunduam këtu edhe me këtë gazetë. Vijojnë me gazetën Shekulli, krye artikulli, policia, ndryshojnë gradat dhe pagat, projekt ligji i ri, kuvendi nis diskutimin e ndryshimeve të strukturës së rendit. Shtohen edhe 2135 inspektor të parë dhe të dytë, gradat që do të ndryshojnë, strategia anti-kanabis, çdo policë do të monitorojë një parcel, masat në rast të mos raportimit. Opinion nga Edlira Gjoni, çadra plera dhe apati. Ndërkohë në foton kryesore, zhduke 1300 garkesave mbetit kimike, a janë të vërteta fotot që nxorën ambientalistët? Historia e një viti më parë, prokuroria që nisë hetimet, vendimi i qeverisë për lejimin
e transitimit të mbetjeve për kon me kohën e humbjes së kontenerëve, ngren alarmin Gazeta Shqiptare. Negociatat pikat që bashkojnë dhe ndajnë PS dhe PD. Rama pranon tryezën, Basha vetëm qeveri teknike për zgjedhjet të hënën prova e votës në kuvend. Kriza në Maqedoni, ultimatumi Parlamentit Europian, nëse nuk mandatohet kryeministri, pezullojmë integrimin. VOMT-i raporti Amerikan, Departamenti Amerikan i Shtetit i alarmuar nga korrupsioni, i përhapur në çdo deg të qeverisjes. Intervista fëmiria Julka Gramos mes grave me bicikleta dhe futbolit, rëfimi një jetë ndryshe, meditimi dhe yoga, vipat që kërkojnë aratisjen nga realiteti. Fletë Monika Stafa ku ndryshojnë libri kod me kodin e kryeministrit. Më pëlqen kur ma vendosin për para pjatën si janë vizë duke dhe nuk mbahem. Dikur luaja volejbol, sot rëfimi vion në faqin 16 dhe 17. Ilir Daja, ja kush do të vendosë për kreun e Superligës, e vërteta për Vllaznin, këto dhe të tjera më në brëndësi të Gazetës Shekulli. Vjojmë me Gazetën Mapo, cila si çdo fundjavë vjen në versionin Mapo Weekend. Lufta fuga versus fuga, shkruan në Gazeta Mapo, lufta për të ndikuar tek komunikimi i Ramës dhe Bashës, aksioni i fundit i opozitës ka prodhuar një fenomen të ri. Rreshtimin të publik të shumë figurave të njohura të jetës mediatike pro dhe kundër çadrës së lirisë dhe qeverisë teknike, një luftë mediatike për të ndikuar në aksionin e opozitës dhe qeverisë. Nga gazetari Armand Shkullaku e deri tek mbështetja publike e filozofit Artan Fuga për aksionin më të fundit të liderit të opozitës, analiza vion në brëndësi të Gazetës Mapo. Majoranca e fton për dialog opozita, gati por për qeveri teknike. Negociatat, kreu i Partisë Demokratike thot po dialogut me një temë, qeveri teknike për zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Nuk ka tërheqje, nuk ka dorëzim, nuk ka pazar. Koha e pazareve politike në kurrizë të qytetarëve ka marrë fund. Elita e korruptuar e Republikës së Vjetër duhet të harrojë se ky shesh do të zbrazet pa arritur zgjedhjet të lira dhe të ndershme, ka deklaruar Lulzim Basha gjatë ditës së djeshme. Forumet UET, ambasadori zviceran, referendumet një model që zëri njerëzve të dëgjohet. Ambasadori Zvicrës në Shqipëri Christoph Graf ishte i ftuar në ciklin e forumeve UET në një bashkëbizedim me studentë dhe pedagog. Apeli i Mogherinit, bojkoti i kuvendit ndal integrimin në Bashkimin Evropian. Basha Mogherinit pa qeveri teknike s'ka kthim në kuvend. Ndërkohë shohim edhe komente dhe opinionet e gazetës për ditën e sotme në rubrikën Peripatos, Klementin Mile shkruan, Basha një hero tragjik në çadër. Rubrika reaksionari Fitim Zekthit, a është protesta e Partisë Demokratike kundër vettingut, nuk është një pyetje. Dhe editoriali nga Belina Budini, protesta që po ndërpret spiralen e heshtjes. Vjojmë më tej në rubrikën Mapo Letrare, intervista, ndërkombëtare të Julieta Liçkajt, një libër i ndaluar si u shpëtua nga Brukseli. Nga Mimoza Ahmeti, ekzemplar zogaj në vibrimet e melankolisë. Mapo debat nga Ludwig von Mises, kritika nga Gimbaç, refleksione nga Josif Papagjoni dhe publikime nga Christopher Tyler, këto dhe të tjera janë rubrika që lexoni në brëndësi të gazetës Mapo. Mirë vjojmë me gazetën Telegraf. Kryer artikulli, prokuroria në Shqipëri qarkulloi mbi 11.000 diploma falso. Universiteti shtetëror dhe ato private prej vitit 97 në vazhdim kanë furnizuar tregun e zi me diploma false, me të cilat janë pajisur zyrtar, deputet, drejtor, kryebashkiak dhe ish kryekomunar, ushtarake trafikant. Verifikimi i plotit tyre dhe thirrje në prokurori e pedagogëve të parë, detajet në faqen 6. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit kryqëzon Shqipërinë është një tjetër artikull i gazetës Telegraf. Korrupsioni është i përhapur në të gjitha nivelet e qeverisjes, respektimi të drejtave të njeriut, sistemi gjyqësor, shëndetësia, zgjedhjet lokale, prona të përndjekurit dhe liria e medias. Detajet e raportit vijojnë në faqen 2 dhe 3 të gazetës Telegraf. Komisionerja Mogherini, takime me zyrtarët më të lartë të shtetit dhe opozitës, zbatimi reformave kusht për në BE. Tallje qeveritare me pensionistët, sistemi pensioneve është skem solidariteti
dhe solidariteti është më shumë me të varfrit. Kryegjyshi Edmond Brahimaj sot mbushën 82 vjet nga lindja e kleriku dhe personalitetit të bektashizmit Dede Reshat Bardhi. 1300 kontejnerët me lëndë kimike, pas denoncimit të medjave dhe fillimit të hetimeve nga parlamenti italian, Prokuroria e Durrësit nisë hetimet për zhdukjen dhe gëroposjen e helmeve që kishin destinacion Maqedoni. Fletë poeti Arben Duka, Skënderbegasit ndërvite i dedikohet shkollës më elitare që rriti dhe edukoi me dashurinë e pakufishme për njerëzit, ushtarakët, komandantët që sakrifikuan për radhëun. E shtuna sportive, Pashklaska, me Partizanin i mendojmë të tre rezultatet. Bledar Devolli, suksesi i Kamzës dhe terrenet sportive. Dëmtimi i Mavrajt, lajmi keq për kombëtaren në praktikë të sfidës me Italinë. Opinionet dhe komentet nga profesor doktor Lisem Bashkurti, Ivanovi, ushtari Gruevskit dhe kadeti Rusisë. Nga Alberta Baza, jusni kapo heroi i Laboris. Kemi përfunduar këtu edhe me titujt e gazetës Telegraf. Themi sërish në transmitim të drejt për drejt, ndërë të lishikues, vjoj me gazetën Koha jonë kryartikulli, ku kam përfunduar kontenerët e plerave. Zbulohet dokumenti i organit të akuzës, ka të dhënat të mjaftueshme për të nisur procedimin penal për shpërdorim dhe tyre ndaj zyrtarve shqiptar. Reagon edhe ish kryeministri Sali Berisha, janë groposur 30.000 ton plera helmuese. Dyshimet e para për groposin e plerave në Fier, Vlorë, Mat dhe në Dibër, detajet në faqen 3. Editorial nga Nikolesi, pse sulmohet lindita Rama? Lulzim Basha, takim me Ramën vetëm për qeveri teknike, nuk ka tërheqe, nuk ka dorzim, nuk ka pazar. Opinion nga Skënder Minxhozi, 3 mars 1997, kur shteti diqte gazetën më të madhe të Shqipërisë. Takimi me Meta Mogherini, zbatim pavonesa i reformës si pas kushtetutës, mesajet në Tiranë, Mogherini, negociatat qelen nëse zbatoni reformën në drejtësi. Vetingu, ku vëndi në sansë të jarëzakonshme pas ditën e së hënës, masat plan i ri anti-kanabis, Rama Tahiri, 2017, viti triumfit kunder drogës. Raporti Departamentit Amerikan të Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, korupcioni është i përhapur në të gjitha nivellet e qeverisjes. Projekti marrëveshje me Harvardin për urbanistikën e Tiranës, këto dhe të tjera, do t'i lexoni në brëndësi të gazetës Koha jonë. Vjoj me gazetën Sot, kryeartikulli i Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin alarmin korupcioni në Shqipëri në gjitha nivellet. Prokuroria ka amnistuar pushtetarët, autorët e 21 janarit i shpëtuan në ndëshkimit. Rama Meta i hapin bashës derën e dialogut, kërkojnë diskutime për të ndaluar bojkotin parlamentar në rrezik posti i Sajmir Tahirit. Fillon pastrimi i drejtësisë, operacioni ndërkombëtar i monitorimit përjashton 83 kandidatë vetingut, Meta thërret parlamentin për ngritjen e komisionit ad hoc. Ndryshon ligji për policinë e shtetit, rriten pagat për 2.000 efektiv, ja përfitimet si pas gradave. Ndërkohë zbardhet rekomandimi i fondit monetar ndërkombëtar për taksën e pronës, e ja sa do të paguajnë individet, bizneset dhe pronarët e tokave buqësore. Basha pranon thirrjen për dialog, por vendos kushte për majorancën në Ruçi refuzon qeverin teknike. Federica Mogherini, lojërat politike të bëjnë në kuvend, ata që pengojnë reformën nuk duan integrimin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nis procedurat për zëvendësimin e Armando Prengës, i kërkon formularin e dekriminalizimit Kastriot Pirolit, PS syt tek Denar Biba. Mojkom Zeqo, Ministria e Kulturës po shkatron gjirokastrën bypassi një gjarë për betoni që prish unitetin e qendrës historike. Ndërkohë komendet analizat në gazetën Sot nga Besi Bekteshi, Nati Partiak nuk mund të jetë qytetrim shkodran. Nga Selim Hoxhaj, 3 marsi festa kombëtare e Bullgarisë. Përfunduam edhe me titujt e gazetës Sot. Vjojmë me gazetën Tema, kryeartikulli i gazetës Bashkimi Europian kundër opozitës bojkoti po blokon vetingun e integrimin. Federica Mogherini takon politikën dhe kërkon dialog.
Rama me taftojmë bashën gati për dialog, basha, vetëm qeveri teknike nuk bëjmë pazar. Dekriminalizimi kapsa liberishën ka fshehur të dhënat e ditëlindjes dhe ndryshimin e emrit. Raporti Departamenti I Shtetit shqetësim për pandëshkueshmërinë e vrasësve të 21 janarit. Rama Berisha vadiste hashashin e Lazaratit. Zgjedhja e Berishës president nën terror në 97 është shkrimi në faqen 10 dhe 11. Editorial nga Merobaze përse Basha nuk gjynjësohet tek vetingu. Andi Bushati kur dështoi në Tiranë me mbështetjen e Grevskit. Dhe nga mentor Nazarko do të lexoni oligarkia slavo-maqedonase në panik nga gjua shqipe sepse sulmuan Ramën. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Tema. Mirëvjohim me gazetën Rilindja Demokratike, kërë artikulli gazetës Vota s'ka çmim. Basha, po dialogut me një temë, qeveri teknike për zgjedhjet të lira, nuk ka dhe nuk ka për të pasur parlament tjetër përveç sheshit të lirisë. Ngartan fuga përse me lulzim Bashën në çadër duan të hynë të gjithë. Nga Gianpaolo Rossi ofensia e Deep State. Ndërku nga Bledikasmi do të lexoni jemi vetëm 20 metra largë. Nishani e drejta e votës e pa negociueshme deklarata e kreu të shtetit gjatë ditës e djeshme, thirja e manjanit të gjithë tek qadra e liris. Shtetet e bashkuarat Amerikës, qeveria manipuloi zgjedhjet lokale në 2015. Banka e Lindës, transferta parash nga Tirana në ishujt Kaiman, për nërët indirekt të Abi Bank, janë regjistruar në një zonë offshore. Kështu, në CH Balkan Fund, LP është një shoqëri me përgjegjësi të kufizuar e regjistruar në ishujt Kaiman me numër regjistri MC15214. Ted Cruz, mbështetje opozitës për zgjedhjet, foto nga takimi ndërmjet Republikanit Mediu dhe senatorit Cruz. Vllahutin vila 1.6 milion euro, jo shumë e shtrenjtë. Ministria e pranon plerat u futën në Shqipëri. Të ishin e titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike. Vijojmë tashmë me gazetën Integrimi, e cila ka si shkrim të parë gati për nisjen e negociatave. Mogherini, dera e bashkimit evropian e hapur për Shqipërinë, zbatimi reformës në drejtësi dhe standardet e zgjedhjeve kyç për integrimin, përfaqësuesja e lartë e bashkimit evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, vizit në Shqipëri, takim edhe me kryetarin e kuvendit Meta. Deklarata e Metës pas takimit, ilir reforma në drejtësi bazuar në kushtetutë rrit besueshmërinë e procesit dhe përshpejton zbatimin cilësor të saj. Gjosha, Shqipëria është vendosur për të ecur përpara në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, takimi me kryeministrin e Landit të Hesenit Volker Baufier. Deputeti LSI-s vizitë zyrtare në Parlamentin Britanik ylli Sheu, për LSI-n është e rëndësishme që më 18 qershor të fitojë Shqipëria. Bashkëbisedim me nxënësit e shkollës profesionale elektrike Dritanylli duhet lënd në shkolla për njohjen me konceptet bazë të sigurisë dhe shëndetit në punë. Meta, legalizimi I pronave jep dimension tjetër kësaj zone që ka vlera të mëdha, kryetari I kuvendit mori pjesë në shpërndarjen e 2515 lejeve të legalizimit në Sukth. Koment nga Admir Filaj, fryma politike na bashkon rreth LRI-s dhe LSI-s dhe nga Zia Lika instrumentet për të ofruar një shërbim cilësor në administratën publike. Këto dhe të tjera vijojnë në gazetën Integrimi. Vijojmë tashmë në gazetën 55, krye artikulli, vendosmëria e Partisë Demokratike shpëton Shqipërinë. Në komendin e saj, 55 shkruan se përpjeket për pazar me vullnetin e shqiptarve për të protestuar, janë gjëja e fundit që mazhoranca po përpiqet të shes opinionit publik. Vendosmëria e Partisë Demokratike për të mos ju nënshtruar lojës së prishur të establishmentit është lajmi më I miri ditës së djeshme, është një vendosmëri që e shpëton Shqipërinë dhe je pasaj perspektivën për të mundur sa afërmi të organizoj zgjedhjet të lira dhe të drejta, pa ndikimin e strukturave kriminale dhe kanabiste, të varura nga piramida e qeverisë. Fakti, përgjigjet e Mogherinit për vilën Vllahutin vetëm sa shtojnë, dyshimet për korrupsion.
Përgjigja për Bruxellin, qeveria teknike e vetmja zgjidhi që shëron Shqipërinë, krye opozitari Lulzim Basha ja ka bërë të qartë mbrëm zëvendës presidentes së Komisionit Evropian Federica Mogherini se zgjidhja e krizës shqiptare kalon vetëm përmes së zgjedhjeve të lira, të cilat mund të organizohen nga një qeveri që s'ka lidhje me kartelet e krimit të organizuar. Në brendësi alarmi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, korrupsioni i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes Rama. Pasioni rilindas për paratë dhe fitimi, gruaja e Edi Ramës në drejtimin e Abi Bank. Reagoni shkrye Ministri Berisha, kthetrat e Edvinit shtrihen në për bankat private, ku ai lan paratë pista. Traktati Lozanës dhe çështja Çame, një shkrim nga Dr. Janeta Saliu. Letra me Aradina në Franca po dështon në drejtësi nga Hajri Bajraktari. Skandali i mbetjeve toksike në Shqipëri, prokuroria nis hetimet për grup të strukturuar kriminal. Nga Munër Kazmër, shkrimi publikuar në Huffington Post, Trump dëshmoj se mund të jetë president edhe në 2024, të ngrihesh mbi bindjet partijake për prosperitetin e Amerikës. Ndërkohë dosier nga Kastriot Dervishi, vetëm në një vit, u ngarkuan 500 anije me cigare, bëhet fjalë për dite 66-91 kontrabandë sigurimit të shtetit. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës 55. Mirë, le të shohim tashmë gazetën periodike Veterani, e cila ka si shkrim të parë ministeriali i NATO-s së Shqipëria në rrugën e duhur. Ministri Akodheli vlerëson angazhimet e deritanishme të Shqipërisë dhe gatishmërinë për të marrë përgjegjësitë e veta. Kujtesa për krimet të tmerrshme që nuk harrohen, ditari për luftën në Kosovë 98-99. Speciale nga Hyçmet Zane, kryeministrat grek bashkëpunëtor të nazifashizmit. Nga general Rahman Parlaku do të lexoni lamtumir Edip Ohri, legjenda e aviacionit shqiptar, nderimi në faqen 4. Edip Ohri, lavdia aviacionit luftarak shqiptar nga General Brigada Astrit Jaupi, Bashkia e Lezhës përkujton 552 vjetorin e vdekjes humanistit John Gazulli, 1400-1465. Rrugtimi në jetë i veteranit 90 vjeçar Xhelo Dauta, një shkrim nga besnik John Brataj. Nga Bashkimi i saj do të lexoni doktrina e krimeve serbe. Urimi, doktor Mikado Shako Hoxha, urimi shpendit të pollajt në 70 vjetorin e ditëlindjes. Dritura Golli do të mbes gjithmonë mes nesh nga shpendit të pollaj në memoriam në faqen 10. Ishin këto të ndërruar teleshikues dhe titujt e gazetës periodike Veterani organ pra organizatës bashkuar veteranëve të luftës antifashiste nacional shqiptare të popullit shqiptar. Do të vijojmë tashmë me gazetën Panorama Sport, e cila ka si artikull të parë Partizani 100.000 euro premio për titullin. Vazhdojnë akuzat ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit, nëse keni cip, reflektoni për dënimin. Zbardhet shpërblimi i klubit të kuq në rast se thyet mallkimi 24 vjeçar. Ndërkohë në foton kryesore, Daja do hetim për të gjithë, Kunja edhe Tiranës. Na sulmojnë tani që jemi të parët, flasin për vllaznin, por harruan teatrin e disa javëve më parë. Nga Besnik Dizdari do të lexoni lamtumira e trajnerit të Kombëtares, një editorial që vijon në faqen 3. Bardeblut, Tirana e dënuar për fitore ndaj Korabit, shkrimi në faqen 6. Tek flamurtari kthehet gjoka, policia blindon stadiumin. Kategoria superiore, java 24, sot luen këto ndeshje, Korabi Tirana në orën 14, e cila do të zhvillohet në Niko Dovana. Luftëtari Vllaznia po në orën 14, Skënderbeu të Uta në orën 17, dhe nesër mbyllin javën dy përballet, Laçi Partizani dhe në Vlorë Flamurtari do të presi Kuksi në orën 17. Mbrojtësi dëmtohet në Gjuja, si ndryshon prapavia e përfaqësuese tronditet kombëtarja. Mavraj humbë Italinë. Në kategorinë e parë, Elbasani si finale me Tomorin, Kamza transfert ferri. Java 18, grupi A luen sot këto ndeshje. Iliria Erzeni, Tërbuni Mamura si Besa Kastrioti, Shënkoli Beslidhja, Burreli Kamza. Në grupin B, Shkumbini Sopoti, Bylis Apolonia, Lushnja Pogradeci, Elbasani Tomori dhe Dinamo Turbina
të gjitha ndeshjet në orën 14. Shohim edhe zhvillimet nga futbolli ndërkombëtar. Pra paskenat, Interi kërkon Taren buxhet 300 milion euro. Sot ora 18:30 Liverpooli kundër Arsenalit. Klopp, nuk jam klon. Në Spanjë, Luis Enrique pohon tek Barcelona ka debate. Volej meshkuj spektakël I Partizanit merr kupën pas 23 vitesh. Dhe volej femra kupa për Barletin fiton derbin me Tiranë. Këto ishin titujt kryesor të gazetës sportive Panorama Sport. Së fundi rikthehemi edhe një herë të nderuar televizikues titujve të gazetës shqiptare, banesat sociale në 61 bashki si ti përfitoni. Gjermeni, fondi akorduar nga Ministria për Strehim është 140 milion lek. 6 programe për strehimin e qytetarëve me probleme sociale në 2017 do të ndërtohen 160 apartamente të reja në Korçë, Durrës, Lushnjë dhe në Kukës. Dështon pajtimi Mogherini, vettingu kusht I Bashkimit Evropian, Basha, PD jo në kuvend. Ruçi ulemi ku të duan ata, qeverinë e vendos populli me diun në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për kauzën e djathtë. Të rinjt protestojnë, I largon garda. Incidenti dje gjatë momentit kur Federica Mogherini ishte në leksion në Universitetin e Tiranës. Artikulli publikuar në Deutsche Welle nga Adelheid Felke, kriza e demokracisë në Evropën juglindore. Nga Blendi Fevziu, kur nuk do të ekzistoj më Maqedonia? Raporti Amerikanëve, Departamenti Amerikan I Shtetit, presioni politik I kërcënimet nuk e lënë drejtësin të funksionojë. Kë vrau Arjan Çelaj, masakra e vitit të 2010 I dënuari për jetë kërkon pafajsin, detajet vjojnë në faqen 11. Shërbimi I ri, vizita tek mjeku specialist, ja si të lini takimet online. Kompensimi ATP, statusi I pronave në Korçë, Pogradec, Devoller, Seg dhe Kolonjë. 2 grada të reja për policinë, sa u bëhet paga 2135 efektive, ja kur hynë në fuqi ndryshimi. Shohim edhe suplementin Rose Bluetooth, suplementin e përjafshëm të gazetës. Do të lexoni këto artikuj kryesor, Big Brother 9, strategjia për të ndarë çiftet të brenda. Fotot hot të rezit, Noizi Enca, farsa e sherrit, zbulohet I dashur I fjollës. Flet shpat kasapi, Çani xhelos për homot, po shijoj privilegjet e mamas deputete dhe Zaev. Kemi përfunduar këtu të nderuar televizikues edhe me leximin